pyetja është, domethënë, un vin në shkollën tënde. Ta bëjmë kështu. Po. Sërimin. Ose në shkollë tjetër. S'ka rëndsi, vit te autoshkolla jote. Po. Bëj ato teorinë që duhet të bërë në fillime, marr pjesë te klasat, jam i rregullt etj. Ka një tarifë që e paguaj, apo jo? Po. Tani vjen më muhabeti por tek praktika. Jo, s'pari, përveç se vjen ke shkolla, pagu ta tarifën në regjistrim, të paguish dhe tarifë shtesë për të futur në provim, që është 1000 lek, pra 10000 lek vjetra. Okej. Okay. Dhe këtë ne sepse ne jemi edhe mbrëm ka qenë mbledhur shoqata kombëtare ato shkollave dhe ne, unë kam qenë pjesë e takimit. E ne këtë edhe ne do të bëjmë ato manovrat tona, t'ja lëmë qytetarit, le të marrin qytetarët sprit veten. Po. Po, shkojnë qytetarët, merren me qytetarët ato, se kanë kollaj. Qytetarët i përplasin me ne, qytetari vjen përplaset me ato shkollën. Tani ne do bëjmë edhe ne ato kundërveprimet tona, do të përplasim qytetarin me drejtorinë. Vetëm se më lejo pas qaru. Po. Unë domethënë, unë erdha, i bëra të gjitha ato që thua ti. Bëra dhe kursin e atë si quhet provimin e praktikës. Po. Dhe e mora patentën. Po. Faleminderit, faleminderit, me ty jam rregull, i kam paguar të gjitha. Faleminderit e tjerë. Ikëm, mbaroj këtë mohabet. Po. Tani un bëj disa shkelje si shoferi i ri. Me se të rinj nuk bëjnë gjëra, bëjnë vjetrit më shumë, po bëj disa shkelje dhe mulen pikët mua. Po. Un shkoj duhet jap prap provimin. Po. Sa paguajnë tani? Tani ti masit marrësh shafatin e pezullimit, oh, sepse ke njafat e qartë, s'ka na pikët. Atëherë të lindet drejtë brenda 6 ditëve të regjistrohesh në një autoshkollë të Republikës së Kipris. Shkoj te X-i tjetër dhe... ose vi prapë te ty. S'ka rëndsi. S'ka rëndsi. Unë filloj pagesën nga fillimi prapë? Po sigurisht do paguish autoshkollën. Sigurisht do paguish. Me, por me po të tarifa. Por jo me ato tarifa. Sepse janë 6 ditë. A kuptova. Janë 6 ditë. Të pyes sepse nuk di. Po, do paguish tarifën dhe për këto tarifat e autoshkollës po flisim edhe dhe do paguish autori tarifën, por problemi është se ai pas 6 ditësh nuk testohet, sepse provimi i jepet vetëm kur i do qefi drejtorisë dhe jepet me lajmërim me internet me Bravo, stop këtu. Tani e bëra unë këtë që thua ti, dakord? Dhe ai më merr mua në telefon apo të merr ty? Që hajde se ke problem. Jo, merr autoshkollën, s'ka punë fare me atë. Është qartë, është qartë. Ai shoflet ai do i nxjerrë do i nxjerrë gështenjat nga zjarri me durt tona, gjithmonë me durt tona. Ne na kanë bër kështu, na përdorin si lodra autoshkollat. Ne kohë që qytetarin baz kodit rrugor dhe udhëzimit ministrit transportit duhet të ketë afishim çdo muaj të grafikut provat, gjë e cila nuk ndodh. Dhe shkelje, dhe për këtë shkelje kanë shku deri në pezullim nga puna. E mora vesh. Në kontrollet që ka bën ministria, kjo ministri, kjo qeveri, kryeministria, kjo kryeministri që është sot, ka qenë dhe atëherë që kanë shku njerëz deri në pezullim nga puna. Si mundet të lajmërojnë 2024 me të llallne? Ka grafik të marrësh prova si në gjithë vendet e botës, në gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Të përcaktojnë ditët kur do merren prova. Ne kemi kandidat, digje më kandidat, nuk e kap dot ditën e parë provimit, mund të shkoj ditën e dytë, është në spital, është sport. Tani kursanti digjet, ato e morin 30000 lekë, tani e kanë shtuar po 50000 lekë për të regjistruar, do paguajnë sërish, edhe pse nuk e ka ezauruar provimin, edhe pse nuk e ka ezauruar fare provimin. Do ta paguaj. Do ta paguaj 50000 lekë natyre, edhe pse se kanë marrë provim. Që e paguan ti si autoshkollë. Po patjetër, që e paguaj qytetari. Edhe ti do zihesh me anë robin që ai thotë se marr robin vetëm se zvritemi. Tani e kuptova. Ai kanë ato kanë dhe tani e kuptova. Dhe për thirrje të vërtetës, është gjë e mirë sepse ç'të bësh shkelje, ke shkel kodin rrugor, këto duhet përpiqen të vinë. Vinë në autoshkollë dhe të mësojnë. Këto nuk vinë me mësu dhe problemi është këto merren konform gjithë e vetmja kategori njerëzish që merren në provim konform kodit rrugor, konform udhëzimit ministrit transportit. Le të merren edhe të tjerat, siç merren gjithë provimet e tjera dhe provimet e tjera merren në këtë. Tani të mora vesh. Tani je shumë i qartë në këtë që the. Pyetja është, çfarë do bëni vëlla? Ka një mënyrë gjendë gjuha me fol, me rifol? Po ma thuj ti, ç'a do bëjmë ne? Kur ty sa kanë hap telefonin ose gjithë medjeve tjerë, ç'a do themi ne? Ne na kanë gel dhe i ky zë faleminderit medjave që kanë marrë vesh se po jo mëse opinionin. Nga xhepa tonë është për të humbur. Ne kemi dërguar disa shkresa, se sot do shkojë një shkresë tjetër që do i kërkojmë ato pikë. Po spyesi për kaq shkresa. Po dhe fund funit, po të thjeshta kemi në alto, 4 pika shumë thjeshta. Por ç'a kërkojmë ne? Ne drejtësi kërkojmë. Por ne kërkojmë që programi jonë si morën, ato kanë i vunë tarifë programit tyre, ti bëjnë dhe programit tonë, orë një lek, po për gjithë jetë i lojë, jemi në garanton, ne në 18 i kushtetus,
institutës, para zin, para ligjit dhe para zonit. Këtë gjë më kërkojmë, s'kërkojmë asnjë gjë. Kërkojmë që gjitha ato shkolla të tatohen në mënyrë të drejtë. Që të ketë ky program i jonë mësimor, i cili është i dhënë, i shkruajtur e zezan bardh, kodrugor, në zim, të zbatohet dhe të ketë një tarifë, or bëj një lek që dhe qytetarët ta dinë. Po çfarë kërkojmë tjetër? Nenin 11 të Udhëzimit Ministri i Transportit. Çfarë thotë? Çfarë thotë? Kandidatët do ta bëjnë pagesën në një bankë të nivelit të dytë. Kjo do të shmangte do largonte një herë për gjithmonë sekserët nga tregu autoshkollave. Se morin ato me 15000 lek, i marrin i shën ke autoshkollë, japin 15000 lek, pastaj lek tjerë fut sekserin gjem. Edhe kshu. Dorë se mora vetë. Shkosin në xhiri. Dhe çfarë kërkojmë? Kërkesa jonë tjetër, pra përveç kërkimit të programit nivës shpejt në autoshkollat që nga ka dhënë drejtën kodi rrugor, nuk po ju kërkojmë të na falin gjë. Dhe kërkojmë tarifën minimale fiskale. Ore, jemi brenda shtetit, nuk jemi këtu, nuk jemi në... Otonino, kur ke folmi në një nga ta persona, që të thotë? E ke drejt, po së tako gjë. Po që të bëjmë ne? Madje ka ca punojnë sa tjetë të përshatërët cilët janë në Prishtini, unë kërkojnë dje se nështë ta kemi të pruna jërë. Dhe unë i kuptoj për në një zvinë. Janë në Prishtini të madhe ato, dhe ato asë një nga stafin nuk i miratojnë të gjëra, këto tarifa, këto, se është akrobacimi fjallë. Po mi qëtë ata janë në drejtën e tyre, ne si jemi, letë bojemi dhe ne palë, letë miratojnë dhe tarifat tona, e ka për të tyrë kjo ministri ta bikqyrë. Ne në 101 kodit rrugor, ja ka dhënë drejtën të përshëtërës të mbikëqyrë aktivitetin. Po si për mbikëqyrë? Ndryshe për mund, ndryshe për tjetën, ndryshe për tjetën. Jo, kjo nuk është mbikëqyrë, kjo pasaj është... Nuk është drejtë. Bëhesh palë me atët të palishë. E qartë. Do më dhënë, ju do përshkallëzoni to protestat? Do më dhënë, vitin e zërit? Ja, si pas DNI-së time, si pas njoftimi që mora nga Shqeqata Kombëtare Auto Shkollave, nga kryetari Saja Gronbeja, po dhe nën kryetari Kovaçi, ato kanë vendosur që do të lajmërojnë gjitha ato shkollat sot, do të bojkotojmë, nuk do të shkojmë provim, do të bojkotojmë këtë lloj mësimdhënie dhe këtë lloj qasje dhe këtë lloj mënyre me ato shkolla. Megjithatë, ndoshta gjendet një gjuhë, do pranoj ministria të takohet me ju. Po është krejt normale, po kanë shtetin, i kanë gjitha ndore, kanë gjitha ofishet për me fitu e me profitu e gjitha. Po çfarë kërkojmë? Vendosen në start barabart, kushte barabarta ligjore këtë biznes, këtë aktivitet. Është një aktivitet me rëndësi etike. Leja drejtimit është një dëshmi e rëndësisë së veçantë. Dhe si e tillë, do dhe mbrojtjet veçantë, si e tillë, do dhe projekte veçantë, do dhe procedurën, dhe nuk mund ti të më vish mu të marrish në provim pa procedurë, të më vish mu të më ndryshesh procedurën sa herë do i qefi, edhe s'na lajmëroj hiq, po mos kishtë ndalë Facebooku që a nuk ishim bëgë. Para 3 ditësh, e kanë nxjerrë në Facebook. Dhe, mi fjallë, imaginoni, qytetarë shqiptarë, po ka dhe nga ato që s'kanë Facebook o blatë. Ka Instagram, s'ka Facebook. Ka dhe nga këto tani. Tani e kanë detyrë ligjorë në basë kodit rrugorë që 30 ditë para se të bëjnë një ndryshim, ose të ndryhynë në teste, ose qdo që të bëjnë, do lajmërojnë grupin e interesit. To, jo që si lajmërojnë, jo që s'na pysin, po këtos vetëm veprojnë në kokën e tyre, e letë vazhdojnë, i papshin hajnë kësaj punë. E qarë me qarë, vetëm se ka i gjo. Ne këtu jemi. Tonino ka i gjo. A blatë. Unë uroj me zemër që ju të bëjnë i bashkë, jarë. Jemi bashkë. Se di, presim. Presim, unëroj me zemër që ju të bëjnë të jeni unison gjithë, jeni bashkë. Spari herë jemi... Vetëm duke qënë bashkë, mund të arrinë ndryshoni një gjë. Ta falenderoj shumë, sepse e kuptoj shumë është pyetje me specki e jodhja, por... Po lejë më lejë. Ditën e hënë të siguroj që në gjithë Shqiprinë do ketë bojkot provave. Po mirë. Jesh shumë i sigur. Edhe të largojnë presionet nga autoshkollat. Për ca presionet me presionet? Me ca komisionerës e me ca kuadra që kanë ato, të largojnë presionet nga autoshkollat, se s'dum t'ja dim, se sikur edhe një autoshkollë e vetë me të mbetemi, ne do i drejtojmë gjithë organeve zbatim të ligjit, dhe ne do rrim ati ku në len ligji. Dhe ne nuk i ndajemi kësa rrallë, dhe ne nuk shkojmë prova, dhe ne nuk do t'i denoncojmë në gjithë organet në zbatim të ligjit. Ne kërkojmë zbatimin e kodit rrugor të cilin vete kanë miratuar, zbatimin e Udhëzimit Ministrit të Transportit që vete kanë miratuar, dhe kërkojmë që të na vjet në procedura një muaj për para, le të atërheqin atë shkresën, që ashtu një muaj për para, na lajmërim për procedurën, ne të pregaditemi, jo të shkojmë gjemi për para faktit të kryerë. Dhe kjo në që si duket normale për fëmijët e tyre, se kanë fëmijë dhe ato, që drejmë sot e ke pas shumë, as 3 ditësh, e po më ka deshqeve mu për e bëjë kështu, jo, në që si ju duket normale kështu, sërshë drejtë, ne kemi 10 vjetë që lëftojmë për këto tre kërkesat tona, dhe pinëve shurdrë. Nësa këto,
Ministrën t'lapsit i ka lokën, drokën procedurën, dhe procedurat nuk di unë të rrit në i gjëse. Kriz, ka krize ka, kriz është për ne, ato i marim provim me makinat tona, me mjetet tona, me pregaditjen tonë. E kuptova. Dhe, ato kanë katër shfishu, vetëm marim provim. Dhe si ka mundësi që ditën e parë që është marim provim, është më pak e kushtushme se sa po të ngjelish ta trefishohet. Tonino, unë uroj me zemër t'ja rini, por gjithmonë duke pas parasysh, vetëm po t'jini bashkë. Ose ishit bashkë e hongërt. Spari të falenderoj shumë. Ta theme zemër, ose? Spari të falenderoj shumë për këtë fjalë. Po mëna, pun kam unë burs. Spari të falenderoj me të vërtetë shumë dhe po ju them që gjithë ato shkollave të Shqipërisë ta ngrihen dhe të jenë bashkë dhe bashkë. Ktu fillon. Të gjithë bashkë për ndryshimin dhe në vendosjen e kushtet barabarta ligjore të këtë aktivitet. Por të siguroj që ne nuk jemi si puna e saj opozitës që thynë karriket nga jo, cak ne i cani. Ne jemi bashkë. Ta them burrash? Që Shoqata Kombëtare e Autoshkollave ka rreth 90% të autoshkollave i kanë tare të saj dhe të bindur për të shkuar kësaj situatë dhe në. Ta shohim ditë në hanë. Tonino, ditën e hanë, drejtoni auditoreve të gjithë drejtorisë përgjithshme të shërbim transport rrugore dhe shikoni, do të shkojnë qytetarët? Të them një gjë. A do shkojnë autoshkollat me krye shërbim apo jo? Të them një gjë që ti e kujton. Të kujtohen studentët që u çun protesta apo jo? E mamën. Po. Pse mbaroi ti? E mbaroi sepse po çaj sundo. Tani. Po tani u buktë po të them. E kanë filluar. Sidoqoftë, ato kanë filluar. Kanë filluar depresionet edhe po çaj sundo. Po. E po pra ne po them. Po unë sërish, po unë po të tregoj. Un jam sërish tu. Po më më ti je. Më falni. Ti je dakord po. Nga e hëna, po ta them këtë deklaratë bëj në studi në këtë studi në bukur tonë ndim profesor shumë e bukur. Dhe nga e hëna nuk do jem unë më përbara me. Po jo, fare. Do të jenë gjithë anëtarët e shoqatës dhe njerëzit të cilët po e vujnë në kurrizta. Presim. Do të vinë njerëzit, kamrat, ju me kamera do vini. Po vimë se është problemi me kamera. Do të merren, po ju kur themi ju gjithë media. Po nuk është problemi, po se te media. Për hir të vërtetë dhe ju media ti shumë jeni bërë. Po nuk e pyet një. Ne ju jeni shumë. Po mos u lodh kot se pyet njëri media. Dgjoj. Sidoqoftë, falenderoj vërtet i dashur që erdhe. Nëse kjo është një gjë që ju shërben një vetëm ju, po edhe gjithë njerëzve. Edhe uroj prap në fund fare. Po mos fol më. Uroj, t'jeni bashkë. Faleminderit. Okej. Përpiqemi.